Qetësinë e zemrës tënde. Mos dysho, mos dysho, mos dysho. O mësus, shko te trafika merre defin. E qat def e fotografon Shllunga. E qat fotografi e dorëzojna portaleve, edhe bohet marketingu fantazi. Bella, e bella, spaghetti, signorita, parmazani. Mësus? O mësus! Alo! A je mirë, mësus? Më fal Gjylë se nuk kesh këtu. Pe shoh që nuk je mirë. Do të me shku me marrë defet te trafika. Bje këto Shllunga fotografon një portale dhe bëhet marketingu fantazi. Si signore! Oh, signor Sheqa! Ala de berqe! Qa ka mërë ky fermor? Sheq, mësusi ka shumë probleme të mbrendshme, psiqike, organizike. Duhet mu marrë me ta se u mbyll në vetveten e tij dhe ka një ankth të madh. Duhet një plumb me ia shkri ti në one, urgjent duhet mu marrë me ta. E qyre ti e veterinare që po të thom, këtij edhe ty, këtë të repqen, e me jau shkri, nuk bëni ma mirë, po të garantoj me jetë. A more vesh? Po mos mu merr me hallk, merru me smuja tua, amoni t'koftë. Po nuk po kom kohë Sheq! Unë tha më du më marr pak me veten, më thret Hasimja, çika po do më da prej burrit, unë shkoj, i pajtoj, vi, më thret Hajria, çika po ka ankth natën, unë jam shpirt mirë, Sheq, që tu. Po, po, ti je sakrificë kësi katunaries, ke po di që si e katunit, po me nej krej. Shpirti i huj të munu më marrë me tjerë, Po, do mirë, ti që po të them o shpirti i huj, pasha shpirtin e nonës. Krejt çka klaj, a din si kollomoqin, a more vesh? Maicën ku pe len? Qysh? Maicën. Maicën? Ngo mirë se po të tham ty, se të me ty badihava me folë, pa të shti njerin aplauz, a dhe me të shkun, badihava. Nuk o kjo maicë, po kjo flamur! Oj, e shoh te Galicë. Ulu! Më fal. Nona kombit, ti po gjuhesh në kom, bajrakut. Flamurit. Merru ti me kafe, a ma ki bo kafen? Po, ka më ta ku më mati, mati të të prit kafja. Për ty, jo? Mot ja? O, Sheq, fjala me i bja si pi respektit. A u përvlova? Është të këllëdan goja, mon. Po ta flatit gojën, ta ftu, qiellzën. Fal, fal. Shlung! Shlung a je mirë! Ka lujt në shpi, ka lujt në shpi, ka lujt. Ja, falem, faleminderit shumë se më keni bërë respekt shumë. S'ka përse. Ditën e mirë, a? Kalofshi mirë, faleminderit shumë. Ditën e mirë. Ja, vallahi knaqësi, sinqerisht po thom. Jo, mora pak kohën, po me shumë knaqësi e kalova këto momente bashkë me ju edhe më bëtë respekt jashtëzakonshëm. Faleminderit. Edhe jam shumë i kënaqur me produkte, kom ardhë shumë shpejt me ble edhe një por syza kështu gjatë ditës, edhe një për natën, se e kom sjellë një lokal unë. Okej, edhe a keni kohë për kafe me pi? Jo, se jena në orar të punës. Në orar të punës, që ashtu se punën duhet me respektu, atëherë unë po ja u paguj ka një kafe qëtu në kafeq poshtë, edhe ka një picë, edhe kismet kom ardhë prap, edhe nashta i blej edhe do zinxhira dhe do sene, po ishte knaqësi. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe një herë, qenke bukurosh e vërtet. Faleminderit. Edhe ti, edhe kolegët. E gëzofsh orën. Faleminderit edhe ti u gëzofsh. Faleminderit, ditën e mirë. Ani kështë zveqej telefonin. Oh, ku ku i mjerit dhe për trupin tënë. Qua telefonin? Shlung? Pse s'pe telefonin? O, Ingeman, më tranoj plisi marë. Hu, hu, hu. Ah, sa i plisje, është shumë i ronë, ka nërësit të mës me shëherli. Midis Kanade, me që Sahitin, apet Sahitin. Qashtu është, qashtu është Ingeman, mirë e ki. Oh, signor Sheqa, Flamuro Bellissimo. Bello, bella. O mirë ti, edhe mirë ti. O, sa budalla këtu. Më, a mu ja edhe. O, kaf mirë i laz. A je të të? Qysh je? A je mirë? A, ka i këna kry. Krej, ve një bjerë dhe vëllin në mirë dhe dje, e da do mirë me kry shtarë, E jo, Krej. piro Allah të kohë. Ja, Bravo. E, ku, ku met ky cengi? ha? I, në unë një katon budall. Ku met ky cengi, ku met? Cengi, ky Ha, shtunga. cengi, ta, qëtash vjen? Ani aj se kthena, pra. Ka për shkën? Kam pak punë qëto. Ja, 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 pa orë me këshyrë një herë, që atje, qa këna bo, ja nuk për shkën kërka. Po s'ki qa me këshyre. Ja, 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 hajde, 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 sa një minutë qërë se ti qa këna bo, hec, hajde, hajde, hec, Hajde, hec. bre, burr, hajde. po p's'ke se s'pat nevoj, bre. Hajde, hajde, ma gjallë, ma gjallë, Ingeman, ma gjallë, qashtu. Hajde, shpërfaqe vetën, shpërfaqe vetën, qashtu. Jo, jo, jo me te pru, jo me te pru, me shpërfaq vetën, hajde. Hajde, ma thuk tash, ma thuk, ma thuk, me gradacion, me gradacion, qashtu, qashtu, hajde entuziazëm, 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 qashtu. Shumë mirë, shumë mirë, jo statiki, jo statiki, jo statiki. Hajde ma shumë, ma shumë, ma shumë, ma gjallë, ma gjallë. Jepi shpirt e ta gjyli, jepi shpirt. Hajde, tash imagjinoje veten që je, që je në xhungëll. Je në xhungull, ki bisha rreth, ama ti nxere jenën, hajde, nxere, qashtu, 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 ma shumë, hajde, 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 jena, jena, le del, jo ardhuca, jena, hajde, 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 qashtu, Qa vazhdo. je ti bo e mi, qa o Qa për të? pe, pe fotografoj të të ngjyli. Jo, o, o, o Ingeman, nuk jem të bo more foto vdekjes këtu. O njeri, o nuk më me punu që shton. Ingeman! Qa je ti bo? Sti, E, zot. Miq, që e ka bënde? Po fotografoj edhe do opsione pi provoj. Apo, a, mirë shumë. Është shpirt, në se keni bo këtë shpi, pës me konë shpia e Kim Kardashianit. O Gjeman? Miq, ky telefon nuk ka bre pasha oqen veç me bo fotografia me i fry busht, mu shtre, mu drell, ditlindje me festu, me kallzu sa shumë e du në burrin tem me telefon. Po, çfarë seni është edhe për të senet mira, miq. Del njeri në qytet për shembull e sheh një parregullsi, ça po di, naj rrnim, naj gropë, e fotografon, e raporton n'faqen dreqe.com për shembull, ku kanë qasje edhe populli edhe komunat. Edhe manej e shohim, a pe ndreq, komuna nuk pe ndreq. Publikisht demek, nuk duhet me shku me, me, me trokit aty nëpër zyre. Edhe tani e dim na matemi, a me jap votën atij a jo. E jo mi qesh për budallakina. Wow! Ingeman, Agjiman, definitivisht është ka m'befason dita ditës. Mm. A po, more? Ku, sheqa, kapuqin që e mon n'krye, e mon për mos me mujt me fotografu satelitat. Puna fella, ke. Për një me, ha? Po. Hajde, hajde, hajde vazhdojmë, hajde vazhdojmë. Qashtu? Po? Hajde, hajde, hajde. Thokt, thokt. Ashpër, ashpër, ashpër. Egër, egër, ashpër. Kalloj, sa het, po të kallzoj. Pak punë, pak, pak, nuk ka gjë s'pak. Po, po, qysh jo. Po, ja. Mira, mira, nuk ka keq. Ja, mira. Po, qashtu. Ja. E, Ilaz, shumë mirë, veç edhe një dorë do shme Ja dorën, ja, ja dorën, ja, pa kry punën e s'kam qef dorën, ma vonë. Ja, qëre, po të them, kam e edhe pak diçka, po në sonte nuk kam qa bëj, sajt. Qashtu. Sonte kam nërmen me flajt të, edhe ti, nesër, sa ba, kemi ja presi ritin. A, një për herë koftë. Qëre, Ilaz, pro, për e me po më vjen mirë shumë. Po, boll mirë s'tu ka bo lirë. Ja, boll mirë. Isholla veç ja sheh hajrin, e ki punë, Ty me të të mirat, isholla. Hiç ma të ishe. Ilaz, ktheu qëtu, hajde natën e mirë me të mira. Hajde, Zahid, natën e mirë. Oh my god. Pse more, pse more, oh, or, or, oh my god. Oh my god. Oh, zot, pse më, oh, why me? Oh my god. Oh. Oh, hey. Hey, Simon. Iblisi man? Qysh je Iblisi man? A je mirë? Oh. Oh, oh, Iblisi man? Oh, Iblisi man? Oh, Iblisi man, s'kom dasht, oh, Iblisi man? O, Iblisi man, o, Iblisi man, qetëso, Iblisi man, qetëso. O, Iblisi man, qetëso. O, O, Iblisi man, Iblisi man. Iblisi man, unë s'kom dasht, Iblisi man. Betona... Shikoj! Drejto! O... O... Shikojmë... Tak... Asi tak... Tak... Kjesh në kafe, une. Në kafe? Kafe. O, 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 Iblisi man. O, që e gota që u thy Iblisi man e vogël. Edhe u konë... Shikojnë. Pëlqyn llambat. Për në me? Shumë këtë forta. Për në me, ki Iblisi man? Edhe interieri mrena më pëlqen shumë, dizajni. A i pa karrikat për ty edhe axhën man? Sa të mira, keni mu knaq. Pëlqen shumë, pëlqen. Edhe shumë kjo më pëlqen. Për një me plisi mana? Jashtëzakonisht mirë. Ndriçimin, shumë i fortë. Po, e kom specialitet, axhë man. Po menoj, plisi man. Hu. Bravo. Hu. Rrnafsh. Të kom, llokum të kom. Fort më ka pëlqye. Plisi man veç që këto vecin, Po. s'mujta me bo naj sen se qa po di, nuk, S'ki- nuk po ma don, kanë... S'ki nevoj me bo kurgjo se shkej ndresin temaj. Super. A i gjete e bushkuroshet. Po, Sa copa? po, plisi man, dy. Dy. Po, janë shumë të mira, kanë nevojë për punë, janë karatiste, janë A janë të forta? të mira. Far karates janë vetë. Pa ato sa ma të bukra, sa ma të jashme, ma ke knaq laskën. Allah ile, a jenë plavusha se shkone? I kanë flokët e shkurta, që po menoj... Të shkurta, o dosh, me bistek, me bistek se të shkurta, a jem për për djem marrë sa dush kush here une. Po që si shoqe kam plisi man, unë nuk mujmë tash me këqyrë mm, shoqe tjera, që ato, A jenë të bukra kështu? so so. Të mira kështu punëtore, a beden që ajo... Ngam, ngam, ato dyja kryesisht kanë me pas punë të lehta. Domethënë sa ma shumë i josh mështerine, sa ma shumë me mu sill, me pa që ka këto, ka, ka femna, ka granim të mirë. Jo veç mu kanë ashtu hajlaska, domethënë i pas ke gjetë me flakë shkurta. Po, Ani bën se mirë e ki matematikën, se me flakë shkurta, domethënë pak janë si shmekerica. po shmekerica dhe pak, po menoj edhe zbukurojnë, një muzikë e lehtë e mirë qellë. E të kapi për qafe. Për një me? Jo për mahi, esu. Ec, hajvan. Ec, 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 ec. Oh, plisi man, oh, plisi man, më ke tranu. Mos u të dhefsh. Po, qysh mos më tut prej teje? Nesër ki me pos punë aty në kafe me telefon barobe. Ah, Vesh kite nalt. që, që shto që? Edhe më rujt mi boksa, mos mi hongër boksat. Që ashtu. Hajde, ec. Në njerë.